Marrëdhënie. As të parë, pa diskutim. Të gjitha marrëdhëniet dhe lidhjet të tilla, aha, të dyta, të treta në këtë, mm-hmm, përmbajnë vështirësitë e tyre. Mm-hmm. Si kemi fshehur gjë, si kemi mbajtur gjë. E kemi bërë gradualisht, normalisht, duke pritur që të na kuptojnë, fëmijët na kanë marrë ashtu siç jemi. Ne nuk e kemi pas shumë të lehtë, me thënë drejtën. I kemi thënë në fillim jemi shok. Na kanë kryqëzuar. Pastaj avash. Down nga gruaja jo. E kam lezuar atë unë thon vitë zorta thoya po e kam lezuar. Njerëz të vetmuar, aha, që gjendëm njëri tjetrin. Që ishim darë me kohë. Që ishim kishin mbaruar gjëra. Kjo është e vërteta e pastër. Kjo është ajo që të bën si. Të bën. Po dhe sigurt tet ashtu merruni më njerëz gjërat tuaja. Mesazhi që un dua të përcjell sot është mos e vrisni mendje për asgjë. Bëni jetën tuaj